Javë dhe muajt në vijim janë vendimtar për procesin e liberalizimit të vizave. Shumica kritereve tashme i kemi zbatuar. Juftoj që ju personalisht të monitorin zbatimin e kritereve dhe të kërkoni llogari nga stafi juaj në rastet kur nuk përmbushen kriteret me kohë dhe me kualitet të duhur. Mos lejojmë që për shkak të neglizhencës dhe mos angazhimit të vonohet e vizja lirë shtetasve tanë pa viza në Bashkim Evropian. Zbatimi kriterëve varet nga ne dhe nga askush tjetër. Pastaj, vjen vlerësimi zbatimit nga ekspertët e Bashkimit Evropian, të cilët janë më së sigurt që do të ndahen të kënaqur me punën tonë. Ata tashmë e kanë kuptuar që nuk ja vlen të rrezikojnë jetën apo të shpenzojnë mjete financiare në një rrugtim i cili përfundon me riadhësimin e tyre në Kosovë. Pjesa tjetër e medaljes është edhe angazhimi i policisë në shkatrimin e grupeve kriminale dhe arrestimin e të gjitha tyre që merren me këto veprime ilegale. Neve do të na duhet shumë më shumë angazhim që të bindim shtetet anëtare të BE-s që kjo nuk do të ndodhë në të ardhmen e posaçërisht jo pasi që të kemi mundësi të udhtojmë pa viza në vendet e Bashkimit Evropian.